ditur në themel regjimin dhe ka patur jehonën më të fuqishme në Europë dhe në botë. Ka patur jehonën më pozitive se të gjithë protestat që kemi organizuar ndonjëherë, mbasi në kushtet e një flagrance në vjedhje të kryeministrit zëvendësës së tij, për pjekjet e tyre për grush shteti, ne u treguam shqiptarëve dhe botë se opozita shqiptare është e tëra në këmbë, është e tëra kundër këtij regjimi dhe nuk pajtohet me te. E them dhe përsëris, ne mbrojtëm dignitetin e këtij vendi, mbrojtëm dignitetin e kombit ton dhe bëm detyrën që kemi në mision në shpëtimit të Shqipërisë. Protestat, revoltat tronditëse e qytetarëve shqiptar vuri me shpatula pas muri Edi Ramën. Nxori në shesh para shqiptarëve dhe botës fytyrën e tij të vërtet për i diktatori. Pasi dështoi me grusht e shtetit me gjykatën kushtetuese, ai bëri disa ose përpiqet me ndryshime ligjësh të krijojë një mburoj, një pancir për veten dhe bashkëhajdutët e tij në mënyrë që ligji të mos mund t'i dënojë, të vazhdojnë të qetë, të vjedhin fondet dhe pasuritë publike. Por në këtë kontekst, ai bëri dje një riformatim të qeverisë, me cilin faktoi më shumë se çdo gjë tjetër se lubia është vetë Rama, apo me fjalë të tjera, fuqinë e pakufishme të lubisë mbi Ramën. E marr hua nga populli që thot, u mbars mali dhe polli 1000, ne le të themi dështoi lubia dhe polli 3 ministra e një zëvendës kryeministre. Akt më qesharak, më të papërgjegjshëm nuk ka, masi firmat e atyre të cilët janë emëruar, janë në gjithë dokumentat që lubia ka firmosur me urdhër të Edi Ramës, pra ata janë, këta ministra janë për definicion antarë të grupit strukturuar kriminal të Lumi Ballukut në oferta dhe tendrat e vjedhjet e saj. Por përsëri, është absolutisht e pamohueshme se pa protestën tuaj, pa revoltën dhe kryengritjen tuaj paqësore, këto nuk do mund të ndodhin. Këto përpjekjet e Edi Ramës shënojnë agonin, progres në agonisë politike të tij, dëshmojnë se suksesin e opozicës në kilometrin e fundit të saj. Por këto ftojnë që kjo betejë të vazhdojë me të gjithë forcat tona, në rast se ne të themi arritëm ta vëmë përpara regjimin, ne nuk kemi fituar ende luftën. Lufta fitohet me protestat tona, me kryengritjen tonë të qëndrueshme paqësore, dhe unë kam besim tek shqiptarët se sot janë më të gatshëm se kur të ndahen me këtë regjim. Të dashur miq, ditët që kaluan kishin disa zhvillime tjera jashtëzakonisht pozitive.
për ne, për opozitën dhe për shqiptarët. Në Shqipëri erdhi Komisioni Faktëmbledhës, Misioni Faktëmbledhës i Parlamentit Evropian për të pa në vend gjendjen në Shqipëri. Këta deputet të gjitha grupeve parlamentare të Parlamentit Evropian pasqyruan dje dhe pardje gjatë këtyre ditëve në qendrimet e tyre në mënyrë shumë të përgjegjshme dhe reale gjendjen në Shqipëri. Mbi këto raporte dhe në këtë bazë, dje një raport për Shqipërinë paraqiti të gjithë problematikën e madhe të Shqipërisë. Dhe raport tjetër po përgatitet për të damkos Edi Ramën dhe regjimin e tij. Përveç kësaj, ju jeni dëshmitar se gjatë kësaj jave në Shqipëri qëndruan për 2 ditë Misioni Faktëmbledhës i Partisë Popullore Europiane i përbër nga përfaqësuesit e 30 partive politike antare të kësaj organizate, i kryesuar nga sekretarja e përgjithshme Dolor Monserrat dhe nënkryetaria e Partisë Popullore. Në takimet e tyre të shumta me Partinë Demokratike, me mediat, me shoqërinë civile, ata gjetën një realitet shokues, duhet t'ja u them, e vlerësuar shokues e gjendjen, dhe na garantuan për mbështetje të fuqishme, na përgëzuan për qëndresën që bëjmë dhe na siguruan për mbështetje më të mëdha. Pra, këto ishin zhvillimet, ndërkohë sot në mëngjes, agjencitë e lajme njoftuan se forcat ajrore të Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara kanë bombarduar rezidenca dhe qendrat e udhëheqësve diktatorial teokratik të ajetullave të Teheranit. Leturojmë që të kenë marrë përgjigjen e merituar dhe të çliroj, masi ky regjim ka vrarë të ri dhe të reja qytetar të vetë më shumë se çdo regjim i kohës sotme. Leturojmë që të marrin ndëshkimin e merituar, sepse prej kohësh kanë merituar një ndëshkim të tillë. Fillojmë me pyetjet. Alex